Dryri e shiritat e policisë së Kosovës, tashe tremuaj, i janë vendosur. Jo vetëm këti objekti, por edhe disa të tjerë në qendër të Mitrovicës së Veriut, postës së Serbisë brenda lokaleve tashmë të mbyllura. U kanë betur vetëm inventari. Kjo është njëra nga postat e Serbisë, cila është mbyllur me datë 5 gosht të vitit 2024 nga një aksion të cilën e ndërmori policia Kosovës këtu në veri të Mitrovicës, e cila ka vepruar në kundërshtim me ligjet e Republikës së Kosovës. Por çfarë do të ndodhë me këto objekte? Kryesuesi i Kuvendit Komunal të Mitrovicës së Veriut Nexhat Oglanin thotë se së shpejti pritet të merren masa që këto objekte t'i kthehen postës së Kosovës. Ai bëri të ditur se janë në pritje nga ministritë përkatëse që të njëjtit të dërgojnë shkresën zyrtare. Ma nuk ekzistojnë strukturat paralele, edhe që ekzistojnë për objektet private, por sigurisht që masat konkrete do t'i ndërmerë Republika e Kosovës me ministritë përkatëse. E ngjashëm do të veprohet edhe në komunën e Zubin Potokut. Kryetari Izmir Zeqiri thot për të vënë se në komunën e tij është vetëm një objekt në të cilën ka operuar posta e Serbisë, e cila pas një verifikimi që po bëhet në kadastër, pritet t'i takoj postës së Kosovës. Normalisht që pronat që kanë qenë të postës do t'i kthehen do të atë pronarit, se që është posta tani. Mirë po do të skjerohem edhe me dokumentacion katastral edhe ku të dion. Kanë bo kërkes do të atë ne kemi adresuë në katastër do të këto dhe natyrisht që ato ju takojnë pronat e postës, do t'i takojnë postës për me operuar. Policia Kosovës në aksionin e gushtit 2024 mbylli këtë postë të Serbisë këtu në Zveçan. Televizioni ka tentuar të marrë një përgjigje nga kryetari, por i njëti gjendet jashtë vendit. E në një përgjigje për të vënë nga Ministria Punëve të Brendshme, kanë thënë se ende nuk kanë bërë kërkesë që këto objekte të kalojnë në këtë dikaster.